U zhvillua dhe këtë vit në Pogradec maratona kombëtare e notit Agron Ruvina, një aktivitet tashmë tradicional që bashkon në ujërat e liçenit të Ohrit notar të moshave të ndryshme nga Shqipëria por dhe nga vende të tjera. Në këtë edicion morën pjesë mbi 100 notar, të cilët u përballen në disa kategori të disiplina, duke e kthyer garën në një prej aktiviteteve më të veçanta sportive të verës në Pogradec. Në kategorinë e notarëve profesionist, në garën e gjatë për 1100 metrash, triumfoi përgatitjarja Lizi Gusho, e cila prej vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas përfundimit të garës, ajo u shpreh emocionuar për fitoren, veçanërisht për faktin se triumfi erdhi në qytetin e saj të lindjes. Si ndihesh? Jam shumë e lodhur, por jam shumë e gëzuar prapë që mora pjesë. Ishte shumë qejf që ta bënja. Sa e vështirë dhe sa duhet stërvitesh për të arritur këtë fitore? Kjo që pak e vështirë ishte distancë e madhe, unë kisha stërvitur që të henën me ekipin tim e Pogradecit. Më thua që ka ardhur Renkas për maraton prapë nga Amerika, jo? Po, kam ardhur që nga Amerika që ta bëj. Si ndihesh tani që e fitove dhe i vjen pas shumë njerëzit e tjerë? Jam shumë e gëzuar, po edhe punova shumë fort që të arri këtu që jam në këtë vend. Ishte fort gara? Si? Ishte fort gara? Po, ishte. Ishim ball për ball me të tjerët. Kujt e dedikon fitoren? Si? Fitoren, kujt e dedikon? Unë ja dedikoj kushërinës time Mabel. Gara vijoi dhe me kategorinë e fëmijëve deri në 14 vjeç, ku notarët u përballen në distancën 200 metra. Në këtë kategori, vendin e parë për vajzat e fitoi Ivi Aslanaj, notare e klubit Stella të Tiranës. Çfarë kategorie zure më të pak? Për 200 metrë, deri në 14 vjeç. Si ndihesh? Shumë mirë, e lumtur. Po, kisha një shoqe nga klubim, edhe dyja ishim shumë mirë, afër. Sa po do të dashur të arrish këtë rezultat? Unë ka 11 vite që merr me notin, edhe ka qenë një rrugtim shumë i bukur, shumë i vështirë. Nga çfarë klubti? Nga Stella në Tiranë. Kujt e dedikon fitoren? Më fal? Fitoren, kujt e dedikon? Mamit dhe babit. Tek djemtë i pari që preku finishin ishte Albi Deda nga ekipi i Durrësit, i cili në renditjen e përgjithshme të kësaj gare u klasifikua në vendin e dytë. Unë quhem Albi Deda dhe vi nga Durrësi. Si ndihesh, more vendin e parë për kategorinë? Po, jo për të rritur, për profesionistë dhe 1.1 kilometra. Shumë i gëzuar, shumë e shumë. Është një garë që ti e përgatitur gjatë? Po. Unë përgatitem për gati 1500 metra dhe 800 metra në pishinë. Trajneri tim Cocit edhe babi tim Silvanit. Pas kësaj maratone që prej vitesh është kthyer në një traditë sportive për Pogradecin, organizatorët vlerësojnë rritjen e interesit dhe numrit të pjesëmarrëve. Ish notari kampion dhe një prej organizatorëve të aktivitetit Soterash Iftica thotë se mbi 100 sportistë u bashkuan këtë vit garës, duke sjellë në Pogradec dhe notar nga qytete të ndryshme të Shqipërisë dhe më gjerë. Atëherë sa disiplina ishin dhe sa notar garuan ditën e sotme? Tash kishim 3 disiplina. Kishim disiplinën e fëmijëve, që notuan në garën 200 metra, kishim disiplinën për veteranët që ata garuan për disiplinën 200 metra, dhe kishim disiplinën 1100 metra për profesionistët. Si për femra edhe për meshkuj, nga fëmijët edhe veteranët. Sa lojtarë dhe nga sa vende të botës? Tashti, këtu kishte mbi 100 notarë. Kishte notar nga Shqipëria, nga ekipet kombëtare të Shqipërisë, kishte nga Kosova, kishte nga Anglia, kishte edhe nga nuk e dija përsisht, po mund të ketë pjesë nga Maqedonia. Nuk e kam shumë të saktë. Si ishte për ju ky edicion? Tash ky edicion që për neve një edicion shumë i mirë. Me gjithë masat që kishim marrë, edhe besoj që ne je arritim qëllimit në këtë event kaq të bukur të qytetit tonë. Vitet e tjera tash themi që ta organizojmë më mirë me ekipe evropiane, ballkanike,
edhe të vendit. Maratona mban emrin e një prej figurave të njohura të notit shqiptar, Agron Ruvina, ish rekordmeni të këtij sporti. Për familjarët e tij, ky aktivitet është një mënyrë për të ruajtur të gjallë kujtimin dhe kontributin e tij në sportin e notit. Të pranishëm në aktivitet ishin dhe familjarët e Agron Ruvinas, të cilët e përjetojnë me emocion çdo edicion të kësaj maratone që mban emrin e vëllait të tyre të ndjer. Një faleminderit për pjesëmarrjen juve që na erdhët këtu dhe na Unë mi për të rasti të falenderoj bashkinë me gjithë çka stafin, atë klubin e sportit e të notit në veçanti. Por është dita me gëzuar, me lumtur e jetës tonë. Dhe kjo një maraton e pa haruar as edhe një herë. Për ne është sikur ajo është gjallë sot, për ne është ajo sikur na ka gëzuar, sikur e kemi midis nesh. Unë i falenderoj të gjithë, të gjithë pa mas. Edhe vllai nga Amerika ka ardhur për ta nderuar atë. Në fakt tashmë emri vllajit tuaj mban Agron Ruvina mban emrin të maratonës. Maratonës. Po. Është një nderim për figura të tilla të sportit. Është nderim i madh biles për figurat e sportit dhe për gjithë ata që marrin pjesë, se ka nga gjithë rrethet që marrin pjesë, e nderojnë dhe vinë për ndesh të tilla vinë. Ka nga Vlora, nga Durrësi, nga Elbasani, nga Ska, që janë domethënë të pranishëm në çdo vit që nuk mungojnë as edhe një herë. Dhe si vit, kjo maratonë nuk i bër asnjëherë. I falenderoj shumë nga zemra të gjithë që e bënë këtë. Për te garës e rezultatit sportiv, Maratona Agron Ruvina synon të promovojë notin, të afrojë të rinjt me sportin dhe të forcojë traditën e Pogradecit si një qytet i lidhur ngushtë me sportet ujore. Në përfundim të aktivitetit, notarët më të mirë në secilin kategori u vlerësuan me medalje dhe trofe, ndërsa organizatorët shprehen se kjo maraton do të vijojë të jetë një takim i rëndësishëm për komunitetin e notarëve, duke sjellë çdo vit pjesëmarrës të rinj dhe duke mbajtur gjallë emrin e Agron Ruvinas.